Gjukata e Durrësit ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për Fredi Krasniqin nga fshati Salmone në Shijak, të cilit ju zbuluan nga policia në banesë 424 rënd kanabis dhe një arsenal armësh. Në seancën e vlerësimit të arrestit dhe vendosjes së masës së sigurisë, 46-vjeçari mësohet se ka deklaruar përpara trupit gjykues se ishte detyruar të kryente këtë veprimtari të jashtëligjshme për shkak ekonomik, pasi ishte i sëmurë dhe duhej të kurohej jashtë vendit. Avokati i tij mbrojtës, Aleksandër Andreja, për shkak se klienti i tij ishte i sëmurë, i kërkoi gjykatës një masë më të lehtë arresti, gjë që nuk u pranua. Pas seancës, avokati deklaroi se arsenali i armëve i sekuestruar i përket vitit 1997 dhe klienti i tij po priste një amnisti për t'i dorëzuar në polici. Atëherë sot u dha masa sigurimit personal për shtetasin Fredi Krasniqi, ajo arrestit në burg. Ne kërkuam një masë tjetër, ajo arrestit në shtëpi, duke i parë dhe thanat e këtij shtetasi. Pasi është invalid, ka pas probleme shëndetësore dhe shkaku kryesor që e ka shtyrë të shtetës të kryer këtë veprim, që janë kushtet ekonomike për bërë një ndërhyrje kirurgjikale, cilën ka pas të pamundur ndër vite për ta bërë. Ky ka qenë shkaku. Atëherë në lidhje me armën, siç kemi deklaruar dhe momentin e parë, këto armë kanë mbetur që nga viti i mbrapshtë 97-s kanë qenë në një shtëpi të braktisur në bodrumin e saj, që sigur dhe nga kontrolli dhe procesi balë të kontrollit të bërë nga ushtruar nga ana punësisë policisë, ato armë kanë qenë atje të zhubrosa, të plurosa dhe kanë qenë harruar nga familjarët.